Dhe një fjali e fundit me Igli Tare, që po ndodh? Shikoj, Igli Tare është një emër i cili bën lajm në botën e futbollit. Është një ndër drejtuesit më i gjatë dhe më të suksesshëm në historinë e Serie A pas viteve 2000. Është një emër që ka gjithmonë merkato, ka gjithmonë treg, kështu që për sa kohë do të qëndroj lart, kjo mbetet për të parë sepse kam bërë shtypjen që ajo çka në një farë mënyrë mund të përcaktoj shumë është dora e lirë, po flas sërish në jargon. Igli është nga ata drejtues që kërkon të ketë gjithçka në dorë sa i përket operacioneve të ndërtimit të skuadrës, për zgjedhjes së stafit teknik, të stafit të tij po e po, sepse nuk besoj që Igli është një ndër ata lojtarët ose ish drejtuesit që kërkon një projekt që të jetë fillimisht i kënaqshëm financiarisht. Për Iglin, për atë çka ka arritur tek skuadra e Lazios, duke qenë i suksesshëm në Kupën e Italisë dhe në Superkupën e Italisë, pa folur për karrierën e tij si futbollist në Serie A, është i rëndësishëm projekt. Okej. Okay.